Koordinimi mes politikave monetare me ato fiskale, ishte kjo thirja e guvernatorit të bankës së Shqipëris Gent drejtuar qeveris dhe institucioneve të tjera shqiptare nga forumi për vendet e Evropës qëndrore dhe lindore të organizuar nga Euromani. Gent Seko kërkoj më shumë gjithë përfshirje në luftën da inflacionit që po detyron rritjen e normës bazë të interesit, Guvernatori kërkoj politika fiskale të cilat të mund të ruajnë e kulibrat mes shtrentimit të jetesës dhe të ardurave të shqiptarve. Efektet nga rritja e interesave janë të shumëta, por më kryesore të lidhen me shtrentimin e kredive, rritja në borgjit të qeveris dhe mbi të gjitha frenim të konsumit e investimeve nga qytetarët dhe si përmarja. Ndaj në kushtet që është të rentimi i viju e shëmi shmimeve pritet të marsi kundër përgjigje rritjen e normës bas të interesit, Ekspertët sugjerojnë harmonizim të politikës monetare me atë fiskale. Banka e Shqipëris parashikon që për së paku dy vitet e ardshme, inflacionit të mbetet mbi objektiv 3%, duke paralajmëruar seriosisht për të tjera rritje të normës bas të interesit për lekun.